shkretje kanë filluar linjat e qarkullimit urban në kryeqytet, por ndryshe nga situatat e zakonshme kësaj radhe me rregulla të reja. Por këto masa parandaluese ndaj COVID-19, kolegu Abaz Krasniqi ka realizuar sot një intervist me drejtoreshën e shërbimeve publike në komunën e Prishtinës, zonjën Medie Braha. Si gjendemi aktualisht në njërin prej autobusve të trafikut urban këtu në Prishtinë për të parë se cilat janë masat që janë marrë nga komuna e Prishtinës dhe nga trafiku urban për të lejuar qarkullimin në këto ditë kur vetëse janë lehtësuar paksa masat për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. E për këtë ne do të flasim me drejtoreshën e shërbimeve publike në komunën e Prishtinës, zonjën Medina Braha. Mirë se po takohemi kësaj radhe na. Mirë se u gjej, mirë se erdh tash tek ne. Do të flasim për autobuset e trafikut urban dhe masat që i keni marrë për mbrojtjen e qytetarëve të cilët e shfrytëzojnë trafikun urban nga COVID-19. Po, siç po e shihni, ne kemi pamundsuar uljen në secilën ulse për shkak se numri maksimal që lejohet është 20 veta, edhe është bërë një ndalim i tillë që çdo qytetar të jetë larg edhe në formë, edhe nëse kemi fjalën për ulje kështu horizontalisht, po edhe mrapa, që mëse ketë një njërë mrapa personi, po të ketë në diagonale. Pasaj kemi dezinfikusit, po ashtu i kërkohet qytetarëve, ashtu si kërkohet edhe me regullat që janë fuqitash që të kenë të vendosur maska, dorsa, të dezinfikojnë duart këtë vinë, edhe po mendoj që përgjithsisht mirë po shkon sot dita e dytë. Sot është dita e dytë dhe sa keni parë interesim qytetarëve për me shfrytëzu trafikun urban këto ditë, sepse ka prej atyre të cilët fiksohen prej faktit që në autobus mund të mirët koronavirusi apo këtë avion, sa ka interesim qytetarëve për me shfrytëzu trafikun? Dje kemi pasur 6.000 udhëtarë. Ne në fakt kemi pas kërkesa dhe ma herët për qytetarë që e kanë transportin publik, transport rregullt, vazhdimisht pyetje se kur do të funksionalizohet sërish trafik urban. Ne kemi paralajmëruar edhe një dit apo dy më herët për i kemi paraqitur disa fotografi se si duken tash autobusët, edhe po mendoj që veç ka qenë bukur mirë e ilustruar se për masat e sigurisë që janë të marrë. Edhe tjetra është që përgjithsisht mendoj që po ka interesim të qytetarëve. Të shohim tash ditën vim se si do të rrihet. Tash nuk e di se ka ndoshta disa qytetarë që akoma nuk e dinë që veç janë funksionalizuar autobusët. Në anën tjetër, sa autobus janë të funksionalizuar dhe cili është orari i tyre i qarkullimit? Të gjithë autobusët në orar të rregullt, të gjithë linjat përveç linjës së aeroportit. Pra gjitha linjat tjera funksionojnë ashtu siç kanë funksionuar përpara. Po, linja për Fush Kosova është në kuadrë të trafikut urban? Po, ka edhe operator privat, po është edhe trafik urban që operon në atë linjë. Ndërkohë, një pyetje që kam marrë shpesh prej dëgjuesve është për çmimin e biletave për transportin publik. Do të jetë çmimi i njëjtë, do të rritet apo do të zvoglohet duke marrë parasysh edhe numrin e zvogluar të udhëtarëve, por njëkohësisht edhe uljen e çmimit të derivatit? Tani për tani nuk kemi ndërmarrë ndonjë vendim në atë drejtim. Ne veç dihet që Kuvendi Komunal i Prishtinës ka aprovuar një pako, ndërto ka qenë edhe subvencionimi trafikut urban, sepse trafiku urban paguhet nga komuna për kilometër që kalon si total brenda një muaji, edhe në gjatë periudhës pandemisë, gjatë periudhës së masave të më të rrepta që ishin, trafiku urban normalisht nuk ka për asnjë kilometër dhe si tillë kanë mbetur pa të ardhura
prandaj edhe është subvencionuar edhe janë paguar pagat e punonjësve aty. Kështu që edhe nëse tash kemi prap reduktim të hyrave të tyre për shkak të përgjysmimit të numrit të udhëtarëve, prap ta vazhdojnë të paguajnë njëjtë në bazë të kilometrave që i kalojnë. Ndërsa çështja e lirimit të naftës, çmimi i naftës fluktuon bukur shpesh edhe është e pamundur që çdo herë ta përshtatësh atë çmimin e biletës. Mirë po, në këtë rast qytetarët nuk duhet të friksohen se tash pse kemi numër të përgjysmuar të udhëtarëve, këta do të paguajnë dy bileta. Jo, do bileta tash për tash çmimi është i lehtë. Ndërkohë është shumë e rëndësishme të theksohet edhe fakti që për të shfrytzuar trafikun urban duhet që udhëtarët të kenë edhe numrin e parafundit të letrën e njoftimit në bazë të rregullave të përcaktuara nga instituti dhe nga Ministria e Shëndetësisë sapo respektojnë. Tash si trafik urban ne i kemi pakës të vështirë që ta kontrollojmë gjithatë. Edhe pse sot pas informatave që kam me bisedën që pata me kryeshefin i kanë diku 11 punëtor të kontrollës që janë dalë dhe i shikojnë udhëtarët se a kanë maska, a kanë doza, por ti kontrollosh për numër të letrën e njoftimit është pak e vështirë për trafikun urban, për shkak kapaciteteve dhe fundi-fundit është edhe detyrë e organeve tjera që ta bëjnë atë. Mirë po ne kemi edhe kryetari, edhe në rrjetet sociale, edhe në webfaqe, edhe në mjetet tjera të informimit i kemi njoftuar për rregullat që duhet të respektohen, gjithashtu kemi vendosur edhe këtu rregullat që duhet të respektohen, edhe po presim edhe mirëkuptimin e qytetarëve dhe bashkëpunimin në këtë drejtim. Për dyshe si kanë shkuar punët tjera në përgjithësi e di që keni qenë shumë të angazhuar në veçanti edhe drejtoria juaj si drejtoria e shërbimeve publike, besoj që keni pas mjaft punë edhe gjatë këtyre ditëve të pandemisë. Po, kemi pas njemi duke përveç ta quaj ashtu punëve shtes që kemi bërë me përshkak të koronavirusit, si që ka qenë pastrimi rrugëve, dezinfektimi mobilisë urbane, pastaj jemi angazhuar edhe më shumë në komplet pastrimin e kanalizimeve atmosferike. Ne po vazhdojmë edhe projekte tjera që i kemi tani për tani, si që është për shembul me sinjalizim, që është një projekt bukur i madhë. Pastaj kemi projekte tjera që po vazhdojnë janë edhe për shembul kemi vendosur disa pompa të ujit në njëri për soliterve të Ulpiane, se s'ka pas shtypje të ujit. Projekti i këtyre vendkalime, ndryshimit, paneleve ndryshimit të vendkalime, tjera. Ne i kemi disa dhjetra projekte që i kemi aktive gjatë tërë vitit, tash varsisht fazës që kanë varsisht ndryshimit të kontratave që bëhet, veç po shkojmë, po kalonim një tempo më të shpejt, edhe për faktin se gjatë pandemisë një numër i operatorëve kanë pas probleme edhe me gjetjen e punëtorëve, tash edhe ajo veç është i kaluar pothuajse edhe shpresoj që të kthehemi shpejt normalitetit. Shpresojmë që të jetë ashtu, ndërkohë që të gjithë ata që janë duke na ndjekur, të gjithë qytetarët, i ftojmë që edhe kur të kalojë pandemia ta shfrytëzojnë sa më shumë transportin urban, apo jo? Patjetër. Patjetër, ajo është edhe për ambient, por edhe për tërë këtë trafik që kemi shumë i përshtatshëm. Edina, faleminderit shumë dhe u shkof mbar dhe po shpresoj që të shihemi në kushte më normale pas pandemisë. Faleminderit, gjithashtu.